i kamikazve të skapit ndaj opozitës, vendosi të thrasë këshillin kombëtar, i cili do të shqyrtoj më tej këtë situatë të pa precedent, ku montohet një akuzë e gjitha politike ndaj kreut të opozitës me qëllim likuidimin e opozitës, dhe pastaj këshilli kombëtar do të marrë vendimet e duhura. Mundësia më e madhe, ju personalisht çfarë mendoni zoti Noka? Mundësia më e madhe është ajo që duhet ketë tur, çfarë? Mundësia më ajo që çfarë mendoj unë? Unë mendoj një gjë tjetër kret. Po. Cila ishte mundësia? Përballë një regjimi ka vetëm një rrugë për mua si person. Po. Mosbindja civile për ta zhbër nga rrënjët një regjim kriminal korruptiv. Në një moment që kushtetuta shkelet me këmbë, kushtetuta nuk trajtohet si kushtetutë, si themele një shteti, në atë vënd nuk ka më demokraci. Në i moment ku akuza ngre një akuz tërsisht politike, pa e bazuar në asinent të kodit penal, pra akuz politike, tregon që kjo organ është shërbëtori i regjimit dhe nuk është shërbëtori i ligjit dhe kushtetutës, dhe këta akuzë ngre në kundërshtim të hapur me kushtetutën, që këtu pastaj komentet për një demokraci dhe një për liri janë të kota, këtu ka e vetëm një rrugë, ngriu në këmbë, ti dalish zot këtij vendi, ti dalish zot demokracisë, në të kundërt, pastaj 45-a sigurisht që është një variant pa diskutim që kemi pa diskutim këshilli kombëtar do të vendosë.